Rritja e temperaturave ka bërë që qytetarët i drejtohen vijës bregdetare për të pushuar duke lënë pas koronavirusin. Edhe ky fillim jave ka ofruar të njëjtën panoramë. Megjithëse ka qenë hënë, numri i pushuesve në plazhe ka qenë i lartë. Disa javë më parë, kryeministri Edi Rama ka deklaruar se plazhet këtë vit do të jenë shumë më tepër publike se sa private. Të njëjtin mendim ndajnë edhe pushuesit, që nga ana tjetër tregojnë se nga dita në ditë numri i hapësirave publike po zvoglohet. Tash ka shumë, do të zhdukën edhe këto. Jam përkohësisht themun se kam provoj për vitet e tjera. Fillimi hapin, pastaj hy korriku, 15 korrik. Pleqt. Gjej vend e futu, s'ka ku shkoj. Rri atje ke gurt. Atje e kam vendin, e kam sigurt që e kam korrik e gusht atje, po si vjet nuk diet. Po shumë mirë është, nëse do vazhdoj situata kështu siç e kanë lënë, është shumë mirë. Po më do mene për ja jap, s'ka vend lirë këtu. Se ne bëm një javë që kemi dalë, dalim shëtiti atje, atje ka qenë poshtë, atje është mu shplotë, që vetëm kjo këtu ka ngeqë. Po se, pak nga pak. Avash, ma domeni edhe këtu, në shkoj si që ka qenë vjetë. Plaqeve publike janë drejtuar gjithë këtyre ditve me djelë dhe pensionistët, të cilët pohojnë se nuk mund të përbalojnë plajin privat për shkak të pagesës. Pagojnë lekë, shka gjo më të mjeve, që së pagojnë lekë. Shkemi lekë, pensionistët. Ndërko, gjatë ditve të fundit, policia ka njoftuar se po ushtrohen kontrole për monitorimin e situatës. Konkretisht, tre persona po hetohen pasi akuzohen se kanë zënë hapësirat publike në plazhin e Durrësit, duke vendosur çadra dhe shezlong pa leje. Dy prej tyre, një 26 dhe një 29 vjeçar, kishin zënë plazhin publik në vendin e quajtur Bregu i Detit Adriatik në fshatin Sektori Ria, ndërsa një tjetër kishte zënë plazhin përpara lokalit të tij.